të shumta kanë shoqëruar festën organizuar me rastin e ditës kombëtare të pavarësisë nga ambasada jonë në Athinë. Ambasadoria shqiptare Luela Hajderaga organizoi një pritje të posaçme me këtë rast, ku ka qenë i pranishëm edhe ministri i jashtëm grek Nikos Dendias. Gjatë organizimit të ceremonisë, disa gra dhe vajza shqiptare kanë qëndisur vetë flamurin kombëtar për të shtuar simbolikat e shprehjes së dashurisë për atë dheun e tyre edhe pse larg ti. Po kështu fëmijët e vegjël u organizuan një koncert për të pranishmit, të cilët u përshëndetën nga ambasadoria shqiptare dhe ish ambasadori Bashkim Zeneli. Për herë të parë, simbolika më e fortë e organizimit të kësaj feste këtë vit ishte ngjyrosja e sheshit të famshëm Omonia me ngjyrat e flamurit kombëtar. Me një program artistik i cili gjithashtu kulmoi me ndezjen e sheshit Omonia Kuqezi, një shesh historik për të cilin na u desh që të bashkëpunonim me Bashkinë e Athinës për të marrë një leje të posaçme dhe që besoj që i gëzoi shumë nga pjesëtarët e komunitetit që jetojnë dhe punojnë në Greqi. Gjithashtu dita e sotme ishte një arritje shumë e madhe, artistike, ku u performua një mbrëmje e jashtëzakonshme midis artistëve shqiptar dhe artistëve grek.